Sir, fillojmë ne se ndaj Kubësit, si e keni marrë masat për këtë ndeshje dhe si e prisni ndeshjen hapës të kampionatit? Edhe së pari në Lionit bëj një ndryrje të vogël, nëse më lejohet, duke qenë se edhe është edhe pjesë e juaja. Dua t'i uroj sa më shpejt shërim gazetares Luna Methasani. Dhe t'i kthej dietës saj normale sa më shpejt edhe shkoj mirë. Sepse është një vajzë kurajoze, për post pjesës pasaj është edhe vajza e gazetarit edhe mikut tonë dhe firmës Methasani. Për t'u kthyer pastaj tek... Bravo për këtë urim, bravo, për gëzimet. Për t'u kthyer pastaj tek pyetja juaj është që masat për ndeshjen e Kupsit janë marrë, djemë kanë punuar jashtë zakonisht mirë, dhe pjesa e terenit ka qenë e kënaqshme, harmonia në grup është shumë e mirë. Për postë faktit që na ka mërzitur që Ardit Krymi është jashtë edhe besoj do të mungoj për një periudhë 3-5 javë, sepse ka pasur një ruptur të pjesës mbrapa. Dhe do të shikojmë progresin që do të bëja i me terapin në ditët dhe njavët në vazhdim. Sa jo penalizon për sërë përzgjim në përmi? Po në penalizon, sepse dhiri t'i ku kishim përgatitur të gjithë pjesën e manovrës me Arditin. Por, duke qenë që është një skuadrë me 24 veta dhe do mundohemi që të regulojmë diçka edhe të qasemi në një mënyrë tjetër. Kush me dohë që më tjetë zërënësu si kërëmi? Besoj letarët janë koshjent. Kemi dhe i stërvitje sot edhe besoj do të ndajmë edhe nesër të pjesën të kur dhe të zërënësaj. Por që është një letarë që në rolin e ti mund të fusim një letarë tjetër, një rol tjetër edhe besoj do të ndryshojmë diçka në manovë, mund të fusim një letarë më tepër ofensivë, sepse Arditi është më të tepër defensiv, një lojtar që thyen aksionet, edhe në këtë këndë vështrim do të mundohemi të rregullojmë diçka, duke qenë se kemi edhe një stërvitje sot fund. Profesor, një start fitore do të ishte diçka shumë e bukur për vllaznin, besoj. Po patjetër, sepse janë 3 pikët, edhe në lojë dhe unë i kam thënë dhe lojtarëve, nuk ka rëndësi se cilin kundërshtar kemi përpara. Edhe duke qenë se kemi Kupsin, një skuadër që për gjitha këto 10 vitet e fundit ka qenë në tonus kampionatit shqiptar, për post pjesës se çfarë po kalon në këto momente, por që nuk duhet marr fare parasysh. Ajo që duhet të bëjmë është të jemi të bindur në fushën e lojës për të marrë 3 pikë, sepse çdo 3 pikë në këtë kampionat ka vlerën e saj dhe unë personalisht si trajner, po edhe lojtarët do t'i marrim ndeshjet me kujdes, një edhe nga një, duke bërë më të mirë në çdo ndeshje. Profesor, përveç Krymit lidhet se do të mungojë edhe Hakaj. Si është gjendja e tij pasi të paktën ditët e fundit është përfolur për një përplasje mes jush dhe Esinit? Sa e vërtet është, nëse ka diçka për ta sqaruar lidhjen me ty? Atëherë, Esini do të jetë gati për nesër. Është stërvitur në skuadrën në 10 ditët e fundit, por nuk do të filloj me formacion. Sepse duhet të kemi parasysh, kthimi mbrapa në skuadrë është një proces që duhet ndjekur. Dhe nëse më lejoni ta shpjegoj, pjesa që po bën Ersini në këto momente, do t'a bëj edhe Arditi. Që do thot, minutat duhet i marrin progresive dhe graduale, sepse në momentin e parë që një lojtar bën kthimin mbrapa dhe ne e fusim direkt në formacion, do të gabojmë. Do të gabojmë në çfarë konteksti? Nëse lojtari do të futet direkt në formacion, ai ka riskun më të madh duke pasur parasysh që nuk ka gjendje fizike të bëjë një performancë të dobët. Nëse bën një performancë të dobët, e dyta është që ai të bjen në ana psikologjike dhe e treta pastaj do të humbasi dhe ritmin e ndeshjeve në vazhdim. Pra unë kam folur me Ersinin dhe thash nesër do ta fillojmë nga stoli, sikurse mund të filloj në fillim ndeshjen me Erzenin, Partizanin edhe me radhë dhe me radhë për të kapur ritmin e kampionatit. Koha kur,
Koha kur lojtarët vinin nga pas një muaj dëmtimi dhe hynin direkt në formacion, ka përfunduar dhe nuk do të ketë më. Sepse thash, ky proces do të ndiqet nga gjithë lojtarët, ja ku keni bekimin, ka luajtur për skuadra jashtë dhe në nivel tjetër, e din shumë mirë që procesi i kthimit mbrapa nga një dëmtim do të jetë gradual dhe javasht. Ndoshta trajnerët më parë nga nevoja që kanë pasur janë detyruar që t'i aktivizojnë dhe nuk kanë bërë keq, por që në këto momente nuk duam që të riskojmë lojtarin për periudhën që kemi përpara të kampionatit. Sikurse e thash, Ersini është lojtar shumë i rëndësishëm dhe nuk ndryshon asgjë nga kjo. Nuk ka asnjë çështje përveç se duam t'i bëjmë gjërat ose t'i frymë me pjesën artificiale që nuk kanë për të ndodhur. Rëndësimi i hakajt me Asanin apo me Spahin? Do të shikojmë, është gjita e fundit sot, po besoj me Asanin. Kërse është e nga shenim me katër, një ambicuar kërkis në klubit? Po presim bëllin me në lojtarë këto 28 ore dhe pastaj. I një qashë? Besoj po. Për sërë, cili dhe tjetë objektivi, pasi ju vete keni deklaruar kur të mbydhim mërkatën, dhe ta deklarujem një objektiv? Objektivi i im personal edhe i skuadrës është një dhe një vetëm, të marim ndeshjen e nesërme me Kukësën. Edhe duke parë, edhe më lehet bërë, edhe duke parë pastaj janë bastjave, sepse në Lejonit t'ju kujtoj, në Final Four, çdo gjë zerohet. Dhe kur zeroj çdo gjë atje, nuk kam objektiva. Kështu që objektivi është të grumbullojmë sa më tepër pikë, marrim ndeshjen e nesërme me qetësi, sikurse e thash, lojtarët janë të bindur te kjo pjesë. Deklarata do të ketë përpara ndeshjes sigurimi sot, do të ketë edhe mbas ndeshjes sigurimi nesër. Dhe pjesa e procesit javor do të shkojë qetë, që lojtarët të kenë qetësinë e tyre për të bërë punën në teren edhe asgjë më tepër. E fillonin në shtëpi, avantazh ky për vazhdim? Po është avantazh, sepse mos harrojmë pothuajse të gjitha ndeshjet miqësore dhe ndeshjen e fundit me një fillim e kemi bërë në shtëpi. Por që nuk ndryshon kjo, ju e patë shumë mirë që edhe ne bëm dy ndeshje miqësore si në Durrës, ashtu edhe në Tiranë, që përshtateshim pak me pjesën e udhëtimit edhe me atë çka mund të bëj skuadra jashtë, çka jetëm të kënaqur nga ato dyja, por thash, ky kampionat nuk është se do të varet shumë nga favoritët në shtëpi ose jashtë. E rëndësishme është të bëjmë maksimumin çdo ndeshje dhe të marrim parti. Sigurisht në shtëpi apo në shtëpi hapim kampionatin kundër Kukësit. S'mendon gjë tjetër për fitores. E rëndësishme është ta marrim ndeshjen me qetësi, siç e kemi përgatitur gjithë këtë javë, mendoj se gjithë e dimë çfarë do të bëjmë. Bari nesër pa tjetër me shritjen e kapitenit, si e prisni këtë pozicion? Sigurisht, është ndjenjë krenarit, vlerësim për mu, por një kësisht dhe përgjësia male. Mund të them gjithë të vite, kam pas fatin të lujme me shumë kapiten të njëshën Vlaznis dhe gjenë rala dhe mu që të mboj dhe qirit. Shpresë që dhe bëjmë atë miren, të jemi një shambull si në fush dhe jasaj dhe nuk është se ndryshon shumë për mu, pasi sigurisht që përgjësin e kam një që moment që kam firmuar dhe sa herë mbaj veshur për fanelën e Vllaznisë, por që ndoshta shiriti të jep prap një përgjësi më të madhe. Duke qenë se jeni një nga liderët e ekipit, si është harmonia në grup pak në fillim të sezonit? Harmonia ka qenë mirë, mund të them, është një grup që njihemi prej kohësh, pavarësisht se disa afrimeve që janë bërë. Kena pas kohën të njojmë për shtatën me njëni tjetën, gjithë këtë periudhë përgatitore, mendoj që çdo gjë është gati dhe gjithë janë në formën më të mirë për të dhënë kontributin e tyre. Një Kukës me probleme në pamje të parë, por besoj që ju e keni vlerësuar maksimalisht për nesër. Sigurisht, është nesër na takon të njojmë fare me problemet apo gjendjen e Kukësit. Jemi përqendruar te puna jonë, në ndeshja e parë dhe nis një rrugtim i gjatë që janë siç është kampionati. Neshet e duhen morë me rrallë dhe neshet në rrallës kemi Kukësin, kështu që gjithë fokusi është aty. Tifozëria e prejtë golin nga Balaj, e premtonit që ndoshta që nesër mund të realizohen një gjithë të tjerë? Sigurisht golin gjithmonë kënesi për mu, por që morën si ishme dhe aje që përmtoj është që gjithë qunët dhe gjithë ekipi dhe jetë maksimumin. Nështë ta pak rëndësi ka kush shënon, morën si ishme është fundeshës dhe këzona fitores.
Kështë bale rival të vllaznisë në këtë kampionat? Rival, rival mund të themi në shumë, është ta fokusohemi te vetja dhe të kërkojmë përmirësimi neshje pas neshje, kështu që në fond jemi të kënaqur me performancën tonë dhe pastaj llogaritë mund bëjnë në fund. Vale, si e vëllentoni skemën e re të FSHF-s me Final Four, si ju duket pak nga që keni luajtur edhe me ekipet tjera jashtë Shqipërisë dhe ndoshta një skemë pa hasur më përpara? Të them drejtën, kjo është një çështje që s'na përket ne, mendoj që gjithë klubet janë mbledhë dhe kanë rënë dakordsi për këtë skemë. Mund të them që puna jonë është ajo në fushë dhe pjesa tjetër është sa përket ne. Titulli vendosit me katërshën finale, por për shkuar deri katërshe duhet të ketë jo pak punë. Prandaj edhe Vllaznia duhet të ketë objektive të qarta. Sigurisht, kur e shef në këtë mënyrë, ndoshta objektivi është për të kapë katërshën, në gjithë e dimë që të jesh më në asaj katërshe për të pretenduar pastaj Europën dhe pse jo titullin kampion. Po jetë një rrugë e gjatë, normal me vështirësit e saj, por që jam i bindur që kjo skuadër është gati dhe është një objektiv që e kemi të gjithë, të them. Faleminderit. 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 Dita mirë. Dita mirë.